Para prej tyre, lën hapësirë boshe për kafshë të tjera që mlidhen për kolonizim. Wade dhe Jenna shumë shpejt njohën edhe snafët e tjera që e nxirrnin ushqimin nga shtrati i detit në mënyra të ndryshme, si gjallësat e fundit të zinxhirit ushqimor. Këta peshq përdorin dhëmbët në kërkim të krimbave e gaforreve, ndërsa të tjerët, si peshqit dhi, e kërkojnë fatin në fund të ujit duke përdorur gjëmbat që provojnë ushqimin. Ndërkohë që provojnë ushqimet e preferuara, këta peshq ndryshojnë ngjyrë për t'u përshtatur terrenit, maskimi i përshtatshëm. Peshqit kafshues marrin ngjyrën e ujrave të hapura, sepse ata ushqen kudo, edhe në shkëmbinjt koralor. Këtu, kokat e tyre të mëdha dhe nofullat e fuqishme i ndihmojnë për të shkullur me forcë gocat e detit nga shkëmbi. Pjesën më të madhe të kohës, këta peshq janë shumë të ndjeshëm dhe vigjilent.